Gjene në një komedi të fundit, më burë, që se kemi pasë, këto që i kemi pasë. Se di që të i shif një pasë. Super film, më super film. Të mek. Që me qërë që gjithë kohës. Komedi këmë këshu dhe në nësë. Haja nesën, asë një zonë. Kënë është t'i porin. Lëri dunën. Hajde lëri dunën. Lëri dunën. Lëri dunën. Magë. Oh. Hi. Përshëndetje juve, kisha qef me dërgu këtë SMS me të thanë se jemi më mirë. A fjalë që flitën pas shpine tane në të mesin, po mas, se mu kanë më të mirë dalin para i thojnë, mos e vrit me një, mos e mërzit vetin, për kur sen se shifet për një publiku se kush është lojtare e mirë e kush mundohet mu kanë. Ti veç esë për para, si që kesë dheri tash, e mos i e bëmëndit keqet, se senat bukrat presin finale, faleminderit. Dojmë shumë flutura Alisa Austri, me ty dherën fund bukuroshe. Flutura Alisa Austri, shumë faleminderit, ju dua shumë. Për shkodranë. Kënë drejtën të shumë adhonë. Mu ma mërma një vlonjatë, vlonjatë është. A thuken? Unë pëse më krutanë. Flutura, Alisa, Austri, faleminderit. Ti me thënë kënë fitë. Du me të pasë hapër të di. Okej, haj! Haj! Ich bin Julia from Deutschland. Babi. Oj, liri do noj moc, mjau. Prej ta bedhe njefre. Oj, liri do noj moc, mjau. Qysht kemo i lëkume në kënoqët të duan fori Dvani, Denisa, Kujtimi, Vanisa, Bekimi, Pramvera dhe krejt grupja shkallim e zemër me ty liri do na. Oj, lëkume ty të kemi ambasador të komunitetit të në kënoqë, oj, moc, mjau. Të duan shumë. I strefi Donjita, Senodi, Bahria, Denisi, Sara, Kujtimi, Agnesa dhe krej grupi i qati të shkallim me zemër me ty, Liri Duna. O faleminderit shumë, shumë, shumë faleminderit. Kejve këta amre që i përmena. Ju dua. Liri Duna, se sa të të gjithë ambasadore. A, që ta shë morash. Garant shoqet, mos në rajë një shoqet. Kjeri të i mjau. Mjau. Shoqet i kiti, ha? Mjau. Shoqet atë i gjithë ambasadore. Hajde, lëni të fore. Ua, sa shumë po bjën të rinë, maja, është me mirë. Po ma mirë. U këqit. Ati vjen shumë. Shumë po bjën. Po një me shumë po bjën. Ma shumë bështirë dhe me ledzo. Sa mirë këtë dalë në fatër dhe këtë dalë. Më këna që mbre. Ja vë zemre. Mërgimi, asa është bjona. Këni. Shit. Në thërë një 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 pak fare të sërë. Naj familjar. Përshëndetje Albiona, je një vajzë shumë e mirë dhe e sinqert, të adhëroj për femën e forë që je dhe për ngjashmërin që e ke për çdo banor pavarësisht lojës aty. I drejti gjithmonë sulmohet më së shumti, qëndro sa më aktiv dhe trego deri në fund sa femër e fortë je, siç na ke treguar deri më tash. Forca me ty Albiona drejt finales të përshafoj shumë nga Anjeza. Anjeza, faleminderit shumë, je shumë e mirë. Mua të dua shumë. Shoqja. Kjo shoqja keni. Shoqja më shoqja. U Anjeza vallë. Ai gjallë po bëj. Ai shoqë më shej gjenë. Po, ai që këna lënë në fushë Kosova të rrinë kompjuter gjithë ditër. Kompjuterin tonë, po? Kusë e futë kartë? E, sigurit në budë bota. Se mund vim veç kurorë. Wow! Shuar termi, mund vim veç kurorë. Anjeza. Anjezi. Anjezi. Të është asë me do një me? Përshëndetje Albiona dhe Keni. Keni mos bje prej provokimet të Nikit, a i vete ka përloj me Katerinën, kurë se ka për tashni këte, ka kuptu dhe Katerina që Nikit ka përloj, po e mban loj Nikit, dhe ti mos
E ngo atë se ka ardhur fundi me dal. Ti ke një djalë shumë i mirë i zgjuar, ke fat që ke Albionën në ekran, një vajzë e bukur, fisnike, sinqert me këmbën në tokë. Gjoje zemrën tënde, mos a kthej shpinën e Albionës, ajo besoi që kur nuk kam ta kthyti shpinën. Ju duam, inshallah triumfon dashuria të ju të dy fitore, Lulja RV Gjermani. PS, përshëndesin shumë Aleksin. Shumë faleminderit Lulja, një mesazh shumë i bukur kënga nga jote, shumë faleminderit nga zemra. Faleminderit shumë Lulja, je shumë e mirë. Ma shumë futje përshëndetje për ty. Ravensburg. Noi familjarët. E më mbase. Do të bësh këto dy në jamë. Kenën. Do të bësh. Ah, partia socialiste. Të ti e dirama gjithë ditën ti. Alex, përshëndetje edhe për ty. Alex, i lezeqë. Na mungon, vëllaj. Unë një push për jakëshuri e emra, tani për lecë. Edhe unë jakëshuri që të emra. Si si shte kuror më një? Hera parë, vëllaj. Tjetra, po, tjetra. Po, ka, e vetë sa e lesëm, ka ta, gjithë sa. Po, mirë dhe, sa. Në i shoqë. Po, tash në i shoqë. Përshëndetje për gjithë banorët, mergon baje kokën lartë, tash jeni duke i numruar ditët edhe po afrohet finalja. Të urej suksese, unë besoj që ty do t'jesh në finale, shpresoj që ta fitosh vendin e parë, suksese dhe ajo të prif të mbara i shvinçti figlik. Fejzala jeti, faleminderit shumë la respekte për ti, Zoti Trujt. Shpete ka pola ta ishvin shtifin duke, ka? Ishvin shtifin klik. Shpete shumë. Fejzala jeti. Ne, bëllese njohën e për TikTokit e njohët. Live se këm po halo. E njohë, po së regante. Jo, këna ra, dakor që. Fejzala jeti. Respekt e vla. Shëke shumë që. Kur shkërë? Kërë shkërë? Kërë shkërë? Kërë shkërë? Kërë shkërë? Kërë shkërë? Jo, ai ka dojnë shkupë edhe më thirë mu da jo. Qa është? Lule! Ajde, Niko. Lule të bukura! Ose, ose magi. Niko! Niko për thash, po t'ju unë përse. Kjo shumë, e kona dhe gjithë. Ka me dojnë. Wow. Trilloni, a thash. Niko, shoku jam ose dërzo se fitorin e ke ofert të ndjekim 24 orë të përshëndet shoku jo Driloni. Drilon, fandej shumë për përkjohën e vazhdushme që ma ke ofë, respekt, vlo. Se shkru më nga, se i kanë marrë vishë. Që përsa ka shkru më nga në qëtë fatë? Anek së u kryjë gotë. Ha, Nika, dhe ti me shoka? Ta akum njëftu këtu. E kalon me ti kofë, ja, shmi kalë të ta... Ja, kjo më ka përshëndet gjithë mund të elhom, jam. Ashtu e keni bërë me plan, mi shkujt e lehamës, mos më rëndësi. Apo vrejna shumë, apo vrejna... Apo vrejna shumë... E kena besu. Qku? Shket dhe të njëjko. Jo, halo, si ka ofë. Albiona. A ka kur është dhe është këtë në? Ko, ko. Ato ka fundi dollin. Që li donën. Në është të kodë për ka. Qa arjeta. Për Albionën dhe Kenin, për dy matë mirët e It's My Home, vazhdani ashtu si jeni drejt finalës, pse jo dhe njëri nga ju të afitoj, po afrohet në qëndit që dhe gati po mbaron kjo sezon. Ne si fonca që e shikuam, ne se 4-7 do të nga mungoni shumë, ju jeni ata dy persona që nga bët me qajt, nga bët me qesh, nga dhatë dashuri, nga dhatë emocionet më të bukra. Nga keni lëmë pa gjumë, pa punë, që besa nga njëherë as bukën si bukë se kemi ngrënë si duhet. Vetëm me ju shiku ju. Faleminderit për gjithë shka kaloni bukur në këto dy javë, knaqën dhe juroj gjithë mirat me ju, deri në fond për qafime nga të gjithë foncat Albionën Keni, dhe mos të harroj që keni një përshëndetje speciale nga Albona Hugo dhe gjithë staffi Mixis. Arjeta, faleminderit shumë për këtë fjallë, edhe faleminderit që na motivon gjithë me qëtë fjallët e tua dhe së në haron me nashkru, je shumë e mirë dhe dojnë ashëm. Shumë faleminderit Arjeta, Albana dhe gjithë stafi mjekësis, ju përqafojmë fort dhe shumë respekt nga anë ajo, njeni me të një. Doktorat e kardiologë. Dhe gjithë stafi mjekësis pra. Përshëndetim Arjetën, Albanën edhe gjithë stafin e mjekësis. Me zemër.
Ambulanța. Reagon, stop. Ajde një kuror. Ka juve sot kuror. Ku shukon e njëre që këtë kuror? Regja. Juve. Lule. Në shokolatë s'po del? O shoqe. A që nga shokme? Oma, mirat mirave Juventina. Juventila. Të uroj fitore, të uroj tanat mirat e botë, se zemra jote sinqert e drejt, meriton shumë. Ke meritat mëdhaja, kalzo vetën se kur shet, qysh e ki, kalzo deri tash. Presim e fitore, hom një Juve diaspora me ty, Alban Kadria. Alban Kadria, shumë faleminderit. Mua, mua, mua. Hom një Juve, e kam bëhet. Hom tre Albiona. Kë është... Hom nëndë të keni, vëtë në njerëz. Shokuj, shokuj të tatë. Ta shfrytëzoj, rrëzë në të mjë tonë, vëtë një mësë në nërë, i modë keni. Qashem, gjithë diaspora, thërë. Hajde, hajde Juve. Gjithë diaspora. E gjithë kina është me ju. Po ta kësha po zhvi që kinen, se në s'kësha vishë. Kosovar të tona, apo ja, jo të tanë. Tona, Kenneth, tona. Lirdona. Okej, sweetie. Grupit e neqet të ashe. Jo, në Austrijë, që ka pasen. Ujet e rinis. Dona bjej me mësarot të do mami shumë, s'kam fjallë ti për zemër të kom shumë për ty, lëqka me me të do mami hava, Ashkonja, Selvite dhe krej familje. Ju dua dhone shumë, karamollë shumë, ju po minë zëpër presë, mi ju po bashkë me Vitore me qilë që në fajtë. Ju të... A kom shpu, që të... Që të a kom shpu? Faleminderit shumë, serias shumë faleminderit. Serias, kjo zhëtar së fëkejshë. Për shëndetën, familjen e Liridonës, e zemë për ju. A jo, pëse. A që kanë? Kusho se të vetë Liridonës? Mutra me vukla. Cokolor! Me e gimi, e kanë nga truam. E ka i shohë. Ta një del kuro. Ty me e gim, që kam prish do? O, mërgjemo, që e stash veç të kalzaj për përkrajnë që e kin nga disa në qatë. Nuk mujta me kapë ma shumë, po nëse e këshirë mirë, i një disa emra këto. Kumanova Shkupi King Mergo. Kazanov, ta o zemrën, o Luani Kumanovës për shëndes o vlatia dhe këtë qatën, atë faleminderit për përkrajnë që jetu madhonë gjithë dhëtët. Respekt e vla. Mergim, mergo, Ana, Ritushi, Ela. Qa është krugën me? Gona. Ti veç amrat moj omen, që ta një. Dona, Nikita, Gona, Limonia, Kuku, Lori, Rajana, kitë mergim, Lori, mergim, Fitore, Gjevat Rashiti, pa respekte për ke qatën, ja vazë zemrë. Qire Kazanova ma të të kaltër të najte e fo? Po, valoj, edhe Nikita. Ku me të kaltër? King Mergo. Kazanova ja vazë zemrë në ketëve, respekte ke qatët. Sa bugurja kam bo? Gjecje. A ka thonë e mos haka i shumë zemrë. Qa me bo, valoj, kam shprej i këtë, me janë zemrët njerëzme. O marrë gjejmë. A dalë vjen një foto të ty të shenë nga qatët? Shileta, opa. Për shëndetja Albiona, je ma e mira dhe ma a forta, aty dhe do është ta një mesaj për banor tjerë, niko ti që fletë për familjet Albionës, prejt e të sjetu marrë me të, marrë me tartë që ka fletë, ti e sa i përket që së pëson Albionën, e keni këshre vetën ti, një putje e ke dhonë, dhe ma sen hetë si kur motër e vla, ko përloj ti, kur se mërgim ti kur e peq Albiona ka mbështetje nga vla, të hini tuta dhe janë nisi me folë, fletë që ka bo Albiona në rjergën, kanë thonë një kesh mitë kesh dhe të qitha ty që jeni krejtë që një lojtë të bo për ato që ka jeni hi, keni dhe Albiona, krejtë diaspora, jemi me juve, ju përshëndes nga Zvicra, Gjileta. Gjileta, faleminderit shumë për këto fjallë edhe je shumë i mirë ose shumë e mirë, së spedia je që i ka fjallë veç. Shumë faleminderit, Gjileta, për qafonë. Qafonë, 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 q
është punën e diasporës, më vjen. Sa po ndodh këtu? Po diaspora me ty, këtë me ty, Gjilet, faleminderit shumë. Po di diaspora. Ai të skoli. Me kohë. Pas shumë diaspora. Lule. Lule. Diaspora. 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 Hajde. Kina. O, prap shoqet. A, familia ime. Juve shpirti nënë si gjyshit e mira shpista. Ne ka marrë malli shumë për ty, për mallin, po heqim duke të parë çdo natë në televizor, pasojat më të mëdhaja po i heq gjyshi. Se tre muaj ka ngel pa par lajmet, ha, zonjusha nënës, ti e di se çka të ka nënë aty. Edhe këtu po të them se të kanë zonjën e nënë, edhe pse... Ti e di se nuk na ke lënë vetëm kur, e këto tre muaj na kanë lënë shpirtin pa ty, pa tanierën tënde, pa duke hyrë nga dera duke thënë nëna gjyshja, hajde më shihni se çe u kam sjell. Era jote është ilaç për ne, askush si ti s'din të mbaj nënën e gjyshin, duke na shtuar jetën në lehtësi time me përkëdheli. S'na le vetëm asnjë sekond dhe kur dilje me shoqet e bezdisja nga Meraku e kur nuk rrije pa hapur telefonin se e di që nën nuk bën rehat pa e ditur se ku je. Ditët po mbarojnë e unë me zor po preset të trokasot në dhe shpirti. Faleminderit shumë zot që e mbesa ime e jam krenare për mbesën time e zotin e ka bekuar me ty. Të uron nëna gjyshi fitore për mbi të gjitha qëtësi të kesh, maturi zemrën e mirë, si që vetëm ti din të kesh. Përshëndetje edhe për banorët aty dhe për produksionin që jepni mundësi të rive. Dua t'i përshëndes të gjithë banorët me radhë, Nikun, Katerinën, Kenin, Albionën, Mërgimin, Magin, Liridonën, fitof më i mirë e paçi bekimet e Zotit në lutje gjysh Musaja. Ju dua shumë. Nëna Loti, gjysh Musaja, përshëndesim nëna juve, respekt pa fërë. Përshëndesim shumë, shumë përshëndetje. Ju kam shpirë të dua shumë. Sa buko? Sa të një? Na i prishira në për diasporit. Wow. Pas ka nërë dritën la pushtë. Pas ka në shumë la pushtë në këtë dritën. Le të manek se nuk. Pa nërë dritën. Nuk. Përshëndetje, Magi, je vajza me veçan në shtëpi. Edhe për qëtë arsyet e për cilë gjithë do ditë, shpesoj të je fitues se kësa It's My Home 2. Jem bretresha sa i shpije nga Kimetja. Fajmë dhe shumë Kimetja të o zamën. E di që jam bretresh të duat pusa. Kimetja. Kimetja. Je duhet me qëtë? Jovi. Ma lecëoni ju pak ju lutëm, se se kam menjër. Një jam qaj se kam shku djenë një ekspres SMS, aha. E kam thonë se s'poja për emën se më gjenë keni vetë prej shkrimit, aha. Po më zama keqë më boni shohë që edhe mu. Jam të latin e Grand Chen. O, të latin. Të përcjell me tonë klubin Shqipun, ja. E që është jekon, ma e mira i apet edhe qëto e mësë në qëpe heqë. Se sënë të ka mujtë kështë 18 vjeqe e jo të tashë që zdi sa i ki. Kalzo vetën se mdojët halosë që nga të njojë njo, edhe këno pak ma shumë se kur për kënën për bajë muzikë live në klubë. Edhe thuj kërit a jetë pasë asë për s'ka herës se ki ra me mnjoft, kush jam. E tashë le thuj detektivin se shasë zëtën bacalokës për bërë që e përqit profesion. Niko, djallë zëtëni, mësë në shakatërinën e banin dosën modha, respekt lo. Jo veki përkrajnë për tonë klubit Shqiponjat përshëndesim të Loti, Dulli, Destoni dhe Cigo Avnia. O, më të mirët e Grënhenit, shumë faleminderit të Loti, Dulli, Destoni edhe Cigo, Cigo Avnia, o zotë sa kisha. Ju përshëndes shumë, shumë faleminderit, ju dua shumë. Ju përshëndes edhe në respekt.
As anash si kira me njoft. As po du me t'njoft mërë bës, as ti mua, as t'un t'i vajte, më nga po humoristin këtu, se s'po m'intereso fare se kur shi, as po du me t'njoft. Kadale kën, kadale, më zë mërë mërë. Më s'po humoristin këtë pështë. Pasurat këtë mërë mesajë shumë, shpa vetë besimi mërë. Mama djallë, kadale, shumë mesajë. Po as po du me njoft, as po m'intereso me njoft ishme, më s'bëj mua as piski, Gjeneta. Albiona, oje ma e forta të përbal dy meshkujve jetu debatu si bunesh, vesh vazhdo se ti e e parat, përshëndes nga Zvicra Shkupi. Faleminderit shumë Shkupi, Zvicra, shumë përshëndetje për ti. Jo ma Aleksi e keni e në konë. Aleksi në keni ndodhe. Ti e Shakira. Kalzoj. Jo ma në mërgimi se në konë të debatu me ta. Se ko kina debatu në me ta, kjo s'ka full heq. Se kina lënë me full. Garante ka për keni në Aleksi. Ka pa. Mërgim. Mërgimin. Kazanë. Jam Kazanova në kam sot. O, mërgimo, edhe mos e nga që ka thot Denisa se fjalla ma e mirë që egziston në shtaho zemrën, edhe sidomos me theksin tonë. Denisa, të përshëndesim dhe ta hongë mërgimi zemrën edhe ty se mu ma qiti prej venit, mjaftë mo. Mërgo vlaqko, një e mishimi ta hongë shas zemrën, Kumanova Shkupi. O, Kazanova, ta hongë shas zemrën, o vla, respekte. Gjigant. Luan, Kumanova dhe Shkupi, ketë bashkë, respekte. O me ditë që e kanë këthuj njerës të jashtë atë video. Ka mësi. Me po. I ka fjallë. Lule! Lule! Hajde shoqet. Grupi Shqiponi. Hajde, për ma të bukur një ventila. Okej. Ne që po të shkruajmë i familje Gashin në Düsseldorf në Gjermani. Veç patëm dëshirë me të përshëndetë me thënë, na ki supertu sa të tujtë deri sa ndalësh dritat me kismet në It's My Home. Femna më e mira, femnat e mira të kurume si ti, i duen televizioni për në knaqë zemrën të pa. Të urojmë fitore se jem afër finales, tash dëgjova të përkra familja 7 antarësh e Gashi. O, shumë faleminderit familja Gashi. Të urojmë fitore se jemi afër finales, tash dëgjova. Tash dëgjova se është jena afër finales. Okay. Thank you. Danke schön. A ishin në Gjermani? Çfarë do të thotë danke schön? Faleminderit. Po danke. Faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ah. Si bie shumë faleminderit, po. Danke schön, schön. Faleminderit, Sulema. Po ka tash. Kenet. Kishë spogzon. Kë? Jo, më gzon, më gzon, më gzon. Si bëti e pashni, unë një dy marrë me mërgjimës, marrë 7-7, op, mami. Keni vazhdo kështu si që e vërtet i dashër drejt për djet dhe me zemër të madhe, dhe na ke bërë krenar të presi me madhe dhe pa dorim përshëndet të gjithë shok të tu bashkë me Albionën, njeni më të mirët. Mami të dua shumë, shumë farem, ka marrë shumë, shumë mali, ma putë shumë sendin, brendërin, ju dua shumë, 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 shumë. Edhe shpresoj të vini për Bajram. Kene në hy, këshumë shkup mami për e, edhe në WhatsApp. Kene në hy, pap, ndrillet shpirti, qa ka me mame? Sora të në, ja? Mësafa. O? Po, dhe që është të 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 të
Kur ka sora, ka mesafira? Kur bën që ashtu sora keshën? Dikush, për shumë, ama mesafira që të formë. Kemi, ka kemi. Përshëndetje për të gjithë banorët. Ky mesazh është që t'ju them se është e vërtetë që Albiona nuk ka pasur kërkraje nga familja, ne vetëm kur e kemi pa Albionën në televizor që është bërë pjesë e It's My Home, kështu që ju them të gjithëve në veçanti Nikos, që mundet me hek që ta dyshimet se na kalon me këto fjallë familia viktimizimi dit për dit njëta, dhe është e vërtet që veç me Albionën mirësh edhe kur mirësh me to veç të familia kapësh. Albi për para hapi syt mos e le kërkon me t'ull posht për kur gjo heq, bash heq mbroje vetën sepse nga njëherë nuk po e bën këtë. Ta shte ke kuptu që familia o të të përkra dhe veç vazhdo presim që t'i fikësh dritët e shtëpisë, përshëndet, oa, shumë mila nga Suedia të para Albi, një përshëndetjet veçant ka keni nga Enesi Joni Vogël. Faleminderit, oh. Shumë mile të dua shumë edhe është qika migjës tem. Enesi është djali i migjës. Oh. Djali të migjës. O Enes, o bukuros, o king. Shumë. Faleminderit. Më thash kush është ky keni që t'ka çu ti mesazh se më duk si. Jo, përshëndetje të veçantë ka keni. Çfarë? Pes kom tashmë, mos si mesazhe s'kam dyshim. Që s'ke pas kod. Vazhdoje. Vazhdoje te se ti ki çaf. Vazhdim dulci. Stash jam bin për u gallzoj. Ne sa. Më rend si jos çe. Më rend si ka afru familje tash. Po të, po stash më ka bin, Allah. Oleg. Pas na pas nevojë për mesazh në fillim. Ta për këtë mua veta. Kush kënë, pas ka qënë mesaj. E kështë ta kapin me mu. Skapin ta po këtë. Ka kënë. Hajde më i kurohen. E një së është ali Gjoli Kniqës. Gjiridona. A me Gjiridona, me Gjiridona. Kruje të rinis, më se daj. Neve s'na intereson oj los, na dojna me t'pa finale. E ti ndesh knaqën, ndesh në okejt loqën, zhakena me t'angre. Të duam dona një kalabla ka gjallare, kushërin nga familja Ramonin nga Suedia. Oja ho zemrën, oja ho loqën, edhe minëzë përpres mi u po, dhe pëse si kum po kur, vish do që i kum po. Kështu që minëzë përpres mu t'aku kejt dhe me pëstu kejt bashkë, kështu që falim diri qëm, ju dua, lume onë që ju kam, e lume onë që jam familjës Ramonin. Shalla se a bëndi një me një kushe, 4 majtë dhe 8, së një? 4 majtë. A të të po... Dutë një një më se tani po përqe e për taj kushe re po të të të. Më nëse ki 4 majtë që nga 8 që një. Bilaj një një se më së përgjaj në një djede. 4 majtë, 4 majtë. Tu dali një doga. Po pëse një si që 8 majtë? Në nga më të më që 4 majtë që. To, i familja dojë, valon të rishë. Më lëndroj numrat. E jo, votoni hum 18, më zërëni. Mas më je, votoni 14. Ata në vjetë dona. Ja, ma një, po, votoni dori numër 14. Votoni dhe të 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 Kanta në. Ermal e vogël. O, mërgjimol, vlaqkon qatë një person më shkryti dhe pika par me tha me të përshëndet. Më tregoj që gjdo natë dhurata më ledhin familjarisht dhe menzi presin mi ledzu mesajit që ti qëj. Më kalzoj edhe për një djallë të vogël gjashveqar Ermal që pret pa durim që të del emre jem dhe bërtet kureshe që dul mesajit jem. Përshëndet e loqkën e vogël Ermalin nga Zvisra dhe gjithë familjen e ti. Me premtun që gjithë votat e asoj familje shkojnë të ti. Kiss bro, Kazanova edhe Ermali Vogel, trujt zotit t'i olokum. Respekt e shumë faliminderit. Kazanova edhe Ermali me familje. Ermal, u rrisë që ma dhe u bëfsh plak me musteqe. Kazanova që nga bës ambasadori me... Kazanova, ta o zemrën ti, o king. Se di shka kësha bo për t'i jonë këto. Kazanova, ka mundësi. E fort. A është më bën një ndërë. Më të kurdash. Po Katerina çfarë? Është më bërë. Po shkëmbë vi nga një anë na thërrni. Hajde më sa ke shkaçuar na. Votani hom treni. Hom 8, hom 14 njerëz zëdeni ju. O, mendimi, a tash duhet pak rëndësimi kështu prejtë. Niko, bës,
Ti e din që ka më ndaj dhe onë për ty. Maj mirë aty e vla, maj inteligenti, maj drejti debatën që është duhet pa ofendime me argumentat e duara dhe shumë vlera tjera që të regojmë se ti duhet me fetu këtë sezon. Veç për ty dhe Katarinën e këqyme emisionin. Vazhdo me debate, me analizat e ndryshme sepse dy javë janë shumë ditë. Mos më ndalë asë një minutë. Sjeni jo si do, aty si e poshtrej një tjetërin me dalin prime. Për e kuptoj se alianca qka shtin me bom. Edhe mi ashov la në nërsyjnë e prime. Edhe si a thas një fjallë duhet, dijet mo alianc. Fjallë të babes se ndroj se luje kanë. Aje dalën aktrimin fill se ka përvuj. E përshëndes edhe Katrinën Qikën më të edukume aty, inteligjente, e të menqër, e sjellshme, e drejtë. Me ka prejkë shumë historia asaj dhe thuaj se je një vajzë shumë e fortë dhe të kuptojmë dhimbjen që ki përjetu në efemeri. Je për të marrë shembull. Hajde suksese vla dhe me një fitore me merit. Edhe pse nuk të një, kam qëfë mu të aku me pini kafe me ty me të njëftu, respect, bro, you are the winner, boss. P.S. Mos gabo më arë në të zezë New York, si këtu hatë pasulli, ka një kokën, mëse mërë vetën qafë. Mendimi. Mendim, respect, la, gjithmon me emocionan me këto mesajët tua, seriosisht, falemderit shumë, edhe kur të vjenë Kosovë, gjithë qysh kena me dalë, edhe në kom qëmë të aku një person si ty. Faleminderit edhe nga nëjë. Edhe ja, valla, kom menu, po ja, ja, si ja vlenë marë në zezën. Se këtu hatë pasulli, ka një kokën. Respekt, la mendim, faleminderit shumë për këshillën. Ja, se zë që mendimi gjithmonë i ka komentet. E, ta shumë në mëmejnë. Ta shumë në mëmejnë. Ja, ja, ta shumë kjellë një mëmejnë. Kështë që kjo ke kapak. Kapak, valla, që kjo mesajë i përfshinë komplet. Ha, mërgjën, valla. Të njësë. Në bëshë të kurora se si bon kjeni, sikur si interesojnë. Jo, më. Ashtu kështë. Se di, valla. Përshëndetje keni. Kaluam 84 ditë me ty, adhurove shumë dashuri, shumë humor dhe me energjinë tënde. Je fenomen, çdo kujt i duhet një keni në rrethin shoqëror. Janë shumë të lumtur që kemi pas fatme të njohur përmes emisionin. Ke vlera të larta, lum familja që të ka. Mos ki frikë të pret finalja madhe që përmas ke një ushtri të tërë që vrorasin emrin tënd. Vazhdo kështu siç e treguat se ti je ky që je mos bër pre provokimeve. Go keni, tregoje veten siç e ke treguar këto 84 ditë të pret finalja për dhe fitoria madhe. Do të jesh një ndër katër finalistët e parë. Forca me hom 9 deri në fund. Të përshëndesim shumë Anjeza, Albana, Egzona dhe shumë nga çati që shkruajnë çdo natë për ty. Një nga mesazhet më të bukur dhe më të mrekullueshëm që kanë dërguar ndonjëherë, ju falenderoj sinqerisht nga zemra, jeni shumë të mira, vazhdoni kështu, mobilizoni, ju përqafoj shumë dhe kam dëshirë t'ju takoj kur dalim bashkë me Albionën pimi kafe se me vërtetë ma keni bos zemrën mal. Shumë përqafime dhe shumë respekt për ju dhe për gjithë çatin. Shumë puthje dhe përqafime. Sa ti kap lotese? Po ja, se jeshën e kap na, apo mendimi shesh publik, apo. Ti vesh se mendimi. Shumë mirë më vlla menimin tim. Ajo, as. Ça? Lene mor burr ta, ja, vllau, jo, kështu menimi tim vash më vlla, dhe edhe kjo mbase mund ta menoj atë gjë, po nuk e thot pse si vjen. Atë çan mendimi mendimit. Jo. A bën me vazhdu? Mendimi është thjesht një nga ato grupi tatë që na ka i natë në dyve dhe mënohet me gjonat me tullta me na ullë në poshtë ose me na përqa, sepse na shef si rival të tuj. Edhe kjo është gjitha më buri dhe me gjithë mendimin tatë pashtë zodin. Po s'këm dash me a thonë shto po që, publiku e... Lasi loj poshtërimi si shte. Ska përqa mu prek ajo për atë që thash unë për ashtë. Jo të s'ka mu prek, ka ke vlavi soja. Po me vlaj vetë. Po çfarë do të bëj? Mani pak respekt. Mani pak respekt. Për Lois Bon. Sa kemi cek më këto mua vetëm. Do sa më për Lois Bon. Ne ti cekin këto New Yorkezat. Okej. Okay. Do të New York. Juve, o ta hong shalali zemrën, po kush të prish ty qefin nga prish punë me Zotin.
mi lale, ti e din se veç me trit emrin, maroj komplet ha. Jepi lale mos un nal, se po e diegim kismet fitoren. E doqe! Përshëndet shumë! Përshëndet trit emrin, maroj komplet. Jepi lale. Tira onca, da? Ta hong qa lali zemre. Ta haj zemre, noj doqe! Ta shë shëti. Express mesaj. Kurore, kenepe. Mërgjimit është kurore është. Denisa, Denisa prap, ma e një men. Opa. Kazano. O, mërgjimo, një dy, test mikro. Vla mërdhë kjo përshëndetje nga një vajzë dhe thasht të ndaj me ty. E kom për pjesën kur janë njës talavase o tuta që për janë njësin banort me kësie su një lezoni mesajët që kanë betë. Përshëndes vla që kom me ty derin fund ku manova shkupi, Kazanova ta o zemrën, o legend, o gjigant, o maj mallin vend. Respekt e vla për ty. Që ka bo? Kur janë njës talavase. Pa, ka për vizë. Të razalanta, po marala, i të shërën mërkimi, nga shkupin, i dorin, i shama, i shama, i shama i të tjetë të piku, ne Kosovë, majnë njëri qërës mërkimi nga shkupin, a poj e prajatë, dhe shirën të me po majnë njëri, a majnë njëri njëri të gjithë nga shkupin. O, ju knovë zemra. Ju knovë zemra, respekt e shumë faleminderit. Kazanov, je numër një edhe po atë vajzën, e përshëndes atë vajzën, respekt e. Ja, ja. Ja, ole pa e vërtetoj, ata këtu ja bu një pozojnë që jam vajzë. Qysh, Kazanova kështë jam shumë? Ja, ja. O, i dojnë, o i qikem, nuk e kam dërme me të lëmë vetë deri sa të ndalësh prej sa shpije. E kur dalësh, kam e të pritë shumë befasi, bakshishe, veç për shkak i e sjellë, ta mam qysh kom dish. I sholloj funi. Qysh kom dish edhe e kom vetje, për atë të kam thonë, kam besim në ty qysh na për krajën e parë, se për finale më së mërzit oj bi. Ajo është punë e jemje me familje, rejthi, shokët, dashëmirët e shumë tjerë. Ti luaj knaqë dhe shijoj këtë eksperiencë, desha të falenderoj banorët. Magi, Njuvi, Katerina, Albiona, Keneti, Mërgimin, Niko, e ty dona një poqë nga babi të kam shpirë princesha babit. O, ty të kam bre, ty të kam kengë. O, mja njësë me furtë duhet me bunë në Romona për ty, po lumë jone që të kam ve, lumë jone që jam qika jote. Të dua shumë. Kafe luk, çantë në kra, kafe luk, kokrën e qepit. O, disa ta shkeli njerë, të një kalëse. Qëndi një është me fik dritët? Edhe babi për e brëmdi me bakshishët, ose faqë më nëmarë. Isha Allah i funi, isha Allah! Zashtë do të me po mizi po presë në dorë për... Ka mund si jo vla, Kazanova li qaj ka lojmet e tjeve. Na shatas ku kanë mund si qatë. Go, mergo, go. Vetëm para, mas... Këthe krynë mbrapa, je shumë fantastik, finalja s'mund me tik, por të lutëm ty vetëm që ndrës si deri tani, po na bën me o knaqë, tu të shiku për fitoren tënde të gjithat kemi më mundu. Forca Mergo, Rudi me Blerta nga Shkupi. Rudi Blerta, respekt e Shkupi, shumë faleminderit për të pjarë. Rudi me Blerta.
Lule! Ah, nga Klisi. Përshëndetje juve, përshëndetje banor. Nga zona, nga zonat tona i themi trim i mirë me shok shumë, ta hëngsha zemër. Shoqënia jote të kanë mbështetur të mbështet deri në fund. S'ka pse ti ngeli hatri kujt, se kush të përshëndet ty. Respekte për gjithë nga Klisi dhe gocat. O Klis Kunati, ta hëngsha zemrën ty edhe gocave, ja hëngsha shpirtat. Ju dua shumë fare normalisht. I kam shok të fort, pse mos më mbështet. Mua. Respekt nga ona jote, Klisi. Ta hëngsha zemrat më vjedhe mu tash. Jo zemrat, ta haj zemrën, e kam thënë gjithmonë. Vërtet? I'm so sorry, po. Më ndaj një zemrat të zinë për të zinë. Thjesht i thotë ta hash shpirtin. Unë? Klis Kunati! Ata qështë ta ti? A, Klis është Kunati jo? Tre i kena qua dhe... Jo, Klis është burri shoqësime. A banën mas... Ja, ve. Po, mas një më dolja është. Oho! Të presim në finale ma sinqertja dhe vetja jate. Dhe në knaqësni me skinat e joja pashto dhe Lejdona dhe Aleksi jeni shumë gazmur. Magi always be you and don't be afraid e keni një publik që të dënë shumë i gjithë qati fletë se vetë mja ti nuk i shikon kamerat para se me full. Për shëndetit e ngrota ke shumë nga unë A.K. Erina Leila Mirgash Morina Kanst Erjuna Nini Kotër Lumi Ashori Swaggy dhe shumë e shumë të tjerë jema mira dhe mundesh. Të presim në finale. E me në s'ka. Apo, qëta krejtë? Falem dhe shumë njerës qotit, ju du shumë jaho zanën, në di që jam shumë e sinqer, po këta tjerë se kanë morë vesh ale, po shimi në finale. Ju duhe. Qëta pas ka që OPK? Jam të menu. OPK? OPK. Kushtë në OPK, po, në tjerë. OPK. Zbulon Kazanova. Zbulona Kazanova. Këtë zbulon në kështë nështë nështë Kazanova, që e konë kështë? Zbulon ma Kazanova, o pikën. E mura kururën, wow. Mbretresht ta, jo? Magi, dritoj e pak, Magi. O, Mag, dritoj e pak. Vesh pak të dritoj. O, Lule! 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 Ju mi sot on top! Qa ma qeni ndi në kurban që është top? Hajde! E dashur, faleminderit që na ka dhënë produksioni një mundësi me të shkruemi jo për cilë mesajet e emocionet tona të ju direkt. Unë jam Ljubljana, jetën Gjermani të për cilë në It's My Home, krejt ditën se jam pushim mjekësor. E kam kohë mjaftushëm, të uroj shëndet edhe të shkuara. Jini qik me plot sene pozitive, është do sene jo t'im pëlqen. Ma ke bo, me ka bo, me kajt historia jote e jetës. E aty jam bo një fanë se e jotja e përjeqme, e kam shumë dëshirë me të taku nashta nga afer, pa tjetër. I kam përcjell dhe klipet tue me muzikë juvi, me kërë surprizu ma rritë tuja. Ma shumë sakrificash, e i tham krejt femnave, se shihet sa e fort është gjinia femërore. Je një shembull për të marrë e ndjekur, e nësi dikush nuk të vlerëson, dije se të ka inatin. Unë s'muj me lanë nështa shpijen për me quë vota për ty, po sa të muj me votu, unë me familje keme votu e në bështet deri të qënë finale bukuroshe. Lutë në mos ndrysho për kursen, se jema e mirë ashtu si qje. Të dënë shumë Ljubljana me familjen Alia, juvi fitore. Shumë faleminderit për këto fjalë. Jam fjalët më të bukura, ndoshta në pak mesazhe kam marrë këto fjalë. Gjithsesi e vlerësoj shumë edhe nuk ka nevojë fare për vota. Gjithsesi unë vlerësoj respektin edhe fjalët që më keni dërguar. Këto i vlerësoj shumë. Shumë faleminderit për mbështetjen. Do takohemi nga afër kismet.
Shum bukur. Edhe të përroj shërim sa më të shpejt. Se që tha? Pushim jetësor. Keni prite. Aljona! Kuror! Sot i pas kanë lëshu zamë. Përshëndetje Manura, jam në zënë Gjarabina, ose më thonë ndryshe historie i Cmajonve që shtot analiste e në përfaru në Antigona Kotorri. Banuri po që ka bu për atë shpit që ka qenë dhe në i Cmajonve. I përshëndes këtë Banur të një shumë për rëmushëm, e përshëndes këtë Banur Maru për shumë. Êshtë të vëthajqë, është në menagjë për fërë dyshe, me Banur që në kemë të fyra publike dhe Banur që se në fyra publike janë të umojt lëvën edhe shpinë krejtë kumën. Një ndër Banur të mijatë përfërme ato nama është tyrë jo publike është Albiona. Shpesaj me fitu, i e shumë e fort dhe që vazhdo që shtu nëse dhe krejtë Banur të kanë ato njerë nama fështirë të e ki 3-4 fështirë. Shumë besoj për krejtë Banur dhe që vazhdo në jeni ma të jertë musulmanit. Ekzam, faleminderit shumë për kurorën edhe për këtë fjalë që i tha, t'lumë t'goja edhe faleminderit shumë për shëndetje. Në kam banu reformës nga bajit më më nishë. U, po me, po me, majmë e nuk këtë. Po një me tatuazë, i afë me një. I afë me një. Wow, ekzam, me kurorën. E majmë e nuk, majmë e nuk, majmë e nuk. Ka ju i parë në mërtejnë. Mërë e veshë mërgim, ne jemi tu e mbajtë, kjo juve. Vajtë. Në tyra publike. Mërgim. Se mu të retohë në të tyrë publike. Ja për këtë në kranë. Kuro, që të kuro. Mërgim. Ku kanë shu kororat. Shu i të lypi vëmë, se sot mirë dhe shka. Përshëndetje banor, e neve që anë ti përshëndetje për kingun ton, shokun ton mërgimin. Kemi nderin dhe knacin me tregu se e ke edhe mbështetjen ton, je vetëm nga shoqëria e Shkupit, po edhe nga shoqëria e Gjermanisë. Të përkrojmë që nga fillimi e deri tash që po afrosh drejt fundit e do të na kesh deri në finale kismet, e gjithë qysh edhe në fitoren e madhe. Nga femija, Rinori, Besarti, Musa, Mishaeli, Astriti, Claudio, Lila dhe krejt e tjerë si pishikoni. Je për të gjithë... Je për të gjithë... Të gjithë për një, ej, video. Musa, Besart, Rinor, Mishaeli, Astriti, Claudio, Lila, ju përshëndes ketëve respekte për ketë kingat, shumë faleminderit. Ha? Dhe krejtë tjerë si shmo shikonë, të dhe kja të tuf. Mërgemi e majmiri, veç vazhdo, sot i me orket për ty, finora këmë konë dryshe, kemi orket në Kosovë për ty, kemi me e kolë, te edhe te, din që i e majmiri, veç vazhdo vlo, suksese. Kinga. Respekte për ketë, pitë parit dhe të fundit, masa ne i përshëndes ketë me jemna. Femi, ta o zemrën, femi. Jo, këto për në Gjermoni janë konë. Kena ardhë, kena ardhë Kosovë. Kena ardhë, më rësa. Kena ardhë Kosovë. Jo, më ishë në Gjermoni ato të se... Ja, në Gjermoni, në Gjermoni. Kena ardhë, më rësa për zotin? E kina me e kallë krejtë. I gjerë këtu për finale me që mishë? Be always you and be afraid. Be always you and be afraid. Dhe që më ndër vetë jam mos ki frikë. Kusht ta këshu? Madi. Ja halë zemë. Uuuu. Kene e thine. Pse i zotë në shumë. Ta është ja ka njësë më po hotë si do ata. Video nga vlaj Brandon e. Wow, nga Brandon i vlaj im. Prita shofi që...
Në Amerikë, bosi im. Ta unë kësha zemrën, ku je dil? Hey Kenneth. Hey Granny John. I hope you're doing well. I wish you for the reality show all the best for my home in Kosovo. And enjoy. And yeah, wish you all the best. Whatever happens after as well, stay strong. And enjoy it. All the best. O Granit, po da kështë qu Shqip më da u kësha zemë, se më Shqiptarë. Po ka menu Kenneth për Amerikon. Brandon të du shumë. Më ka marrë mali, po të kështë qu dhe i video taten të të shofë sa e rritë, qa ke bo, si e MMC me qdo gjo. Gjise si të du shumë, e ju përshëndes shumë. Si atët. Unë zeloja. Ta ka zu që e Shqiptarë, dhe. Normal që i këtëse, këna këna në emision Amerikana, po? Ej. Ane dhe ajë për janë gjithë. Jo, ajë të ka kalëtu që i Shqiptarë. Ajë thanë në emision Kosovë, pa i Afrikanin u vjenë këtu me i. A, e tha Kosovë Shqiptarë, a tha. Në që majhëm jabonin. Nëse ka thonë anglisht me mërështë. Në rrëllë të shalë jabonin Kosovë. Do këtë qenë Amerikë. Se e thanë në rrëllë të shalë Kosovë të gjëva. Se tha, pasha, rrëllë të E ju ka tham këtë cilë e gjallë. Jo, unë thash, e ka qua anglisht se i ka thonë vlaj, Kenneth, ka menu jam Amerikon. Po desa pas ka përmen Kosovën e pas ka ditme. Jo, mërë tha, po shodhë. Granit Xhaka, të duam, të lutem, më supporto për finale. E, o Granit, vetëm ty du, unë familjen, mre vetëm ty të kem, maroj pun, të lutem, amon, zire i postim, thuj ati ekipi tata të Arsenali. A, unë zelora. Granit, o, zelora. Ja, unë mërzita e se thash pas ka kujtu se jam Amerikon, po me që pas ka përmen Kosovën. Tuj, të stadiumit, tuj, ndalo e loje dhe nga një botë. Këto, këto. E tre jurë për me i pramë që të. E jo, krynë për më duke ta. Jo, më lërë qoftë. Kuror, prapë të shë, vup. Kam plasë kurorë. Ja, më nga, nga. Darke! Kur më? A, më se këna hongër më do. Kur më në këna hongër? Do jo që ka qënë brëmë do shta. Qa hongër brëmë në? Ja, jo ishte sponsor. Jo, ma që sponsor. Po, ka dalë që të cënë sprej dorë. Mergo! Opa! Hajde, parajtë, më trajeme. Hello, Vlavjen. U bënë shumë ditë edhe së të kam shkryrë asë një mesaj. Jo që së të kam për qëllë, gjdo minutë, por e di qëfar Vlavi kam është indishëm shumë dhe emocionohet kër është në pyetje familja. E tash që së të mbetën me shumë, se dy avë vendosa të të përshëndes, se tash duhesh të fokusosh drejt finales, po pse jo dhe fitores. Bajsi këtë bajram je aty me banore tjerë dhe sa do pak, po thuaj se jeni ba si një familje deshta tja u dërgoj këtë darkë që me ndi vetën si kur gjdo bajram tjetër. Jam krenar me ty, Vlavjem se je vetë vjetja ashtu si të një une. Një përshëndetje për të gjithë banorët, vetëm vazhdo si dej në këtë moment, Vlavjem, respekt nga motra Linda dhe dhëndre Astriti. Ja vasë zemrë e motrë ta loqëkën, që qërë që të kam. Këndej shumë respekt edhe ka unë e ju. Kjo është darkë e bajramit, ndështëta. Një bajramit. Banorë, këtë darkë do të shkruhet ditën e bajramit. Dago është e fundit. A kry, ja? Dago është e fundit. Kërës të ka plasë kërëta? Ja, ja, përsërit, për nështë të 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 gjimit. Kështë në përsërit. Ej, ishte përsërit. Ma keni lo shkripsin nga me alë të njështë. Përgjë, për nështë të kërë shpecë. O, Ken, edhe një hes. Ken. Hes në goje. Granit here, I hope you doing well. I wish you for the reality show. All the best for my home in Kosovo. And enjoy. And yeah, wish you all the best. Whatever happens after as well, stay strong. And enjoy it. All the best. Granit, faleminderit
shumë, ma kështë që shqip do ma kështë bo zemrën malë, për gjithës si shumë falenderit ta kuptoj gjithë bolë ta videon të atë.